Kryetari i komunës së Prizrenit Mytëher Hasku ka kërkon që masat e punës të lirohen me orar edhe më të zgjatur në Prizren, pasi që si pasi lakorja infektimeve tani po shënon në rënje. Kështu, bazuar në këtë lakore, do të ishte më mirë që masat e punës për biznese e sidomos lokalet e gastronomis të lejohon deri në orën 22, por me kërkesa strikte që i përmbahen masave të distancës dhe kërkesave të tjera të kërkuara nga Instituti Shëndetësor, tha i për televizionin Besa. Mas një kohë gjatë ka pas takim dje me Asociacionin Komunave, Kryeministri dhe Ministri i Shëndetësis. Unë ju edini dje patëm agendën e mbushur me vizitat që të kemi pas jashtë në teren. Prandaj në këtë takim ka marrë pjesë nën kryetari Visasheu. Po si mas njoftimi që e mura nga takimi, të gjithë kanë kërkuar që mos të ketë shtrëngim të masave, nga se numri i infektimeve si mas Institutit për Shëndetin Publik ka fillu me ra. Do dhe në ju edini nga 700-800 që kanë qenë në dit, dje kanë qenë dikur e 300 apo 400, po afer 300. Faktikisht e kemi një numër në ramje në gjithë Kosovën, po një gjë në problematika që ka qenë, si për shembull dje ka pas shumë një numër të lartë viktimave të themi, atyre që kanë ndruar jetë, të rreth 17, po pamarë parasysh duhet me kontrolu këto trendet si të pëndodhin me statistikat, po me sa e di, do më nënë një lajmë në këtë aspekt, është që nuk ka me pas shtrëngim, edhe pse për disa qytete për vitin e ri është pa, po ashtu sa shtu këto qytete janë në karantinë, se për shembull Prishtina, shumica e qyteteve që janë qendra rajonale, janë në karantinë. Na në Prizren jena në zonën e gjelbër, jena me rrezikshmëri të ultë, deri në orat 8, po unë mendoj që nëse jemi në rrezikshmëri të ultë, atëherë kjo duhet më rritë afat, në koha e punës të gjitha lokaleve afariste. Normal, në brenda lokaleve duhet të kontrollojmë distancën. Nuk bën, ma mirë është me punu deri në ora 10 me distancë fizike edhe me pas tavolinat distancë, se sa me punu deri në ora 7 e mos me pas distancë. Unë mendoj që kjo është me rëndësi, duhet kontroli mirë fillë, po këtu prapë përgjëtsia ma e male bie tek lokalit afarisë. Të thuar se këtë kërkesë së kryetarit, ka disa kohë që kërkojnë edhe vetë pronarët e lokaleve në Prizren.